Blerta, cila ka qenë arsyeja që zgjodhe karrierën në gazetari? Ka qenë në fakt një arsye e brendshme edhe ka nisur si ato dëshirat e fëmijëve. Ndoshta është diçka që nuk i ndodh të gjithëve, po kur unë kam qenë e vogël, shikoja lajmet. Edhe kështu që kam zgjedhur jo rastësisht gazetarinë televizive, sepse doja televizionin dhe në televizion doja lajmet. Po ja dola. Unë mendoj që nuk ka gazetar të pasur. Nëse një gazetar është i pasur, nuk ka bërë gazetari. Kështu që varet në çfarë konteksti do ta quajmë fitimprurse, është një punë që nëse do ta krahasojmë me pagat mesatare apo normale që janë në Shqipëri, është relativisht më e paguar, por nuk të bën të pasur. Asnjë punë në gazetari nuk të bën të pasur. Si moderatore, ku e ke gjetur veten më shumë? Cila është fusha më e preferuar në gazetari? Në më shumë se 20 vjet tashmë karrierë, më është dashur edhe kam patur fatin që të provoj disa fusha. Kam nisur me lajmet edhe është dashuria ime e parë edhe që besoj do të vazhdoj deri për sa kohë unë do të jem në televizion dhe në gazetari, nuk do të heq dorë asnjëherë nga lajmet, po kam provuar edhe të drejtoj, të moderoj për një kohë gjatë një emision politik, që gjithsesi mbetet brenda kësaj fushe. Por kam kaluar edhe në këtë pjesën tjetër, kam nisur me festivalin në 54 të këngës, që është një eksperiencë e jashtëzakonshme. Ndodh që të mos përsëritet asnjëherë, edhe pse unë do ta kisha përsëritur me kënaqësi, sepse emocionet janë shumë të mëdha, po edhe e gjithë ajo që përcjell te publiku, po edhe që merr nga skena dhe nga publiku është gjithashtu e jashtëzakonshme. Gjithashtu kam moderuar edhe një program që ka patur përsëri në fokus muzikën, kryesisht atë muzikën me të cilën ne jemi rritur dhe gjithë historinë e muzikës, duke qenë se është bërë në radio televizionin shqiptar, aty ku është ndërtuar historia e muzikës, që gjithashtu ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Ka pasur ndonjë moment, ndonjë mundësi që ka shënuar karrierën tënde? Tani, duke qenë se janë shumë vite, ka patur disa. Megjithatë momenti që mua më ka shënuar, besoj që ka qenë ai i fillimit. Unë sapo kisha nisur shkollën për gazetari edhe na ishte dashur të shkonim në një seminar për arsye të mësimit. Aty rastësisht jam takuar me drejtorin e informacionit të televizionit Arbëria në ato kohë, Reza Xhaxhiu. Edhe besoj që ky takim ishte gjithë kthesa e nisja dhe gjithë kthesa e rrugës time në gazetari, sepse aty mora një ftesë për të bërë një provë në ekran që me sa duket rezultoi e suksesshme për mua, po e pëlqyeshme edhe për ata, edhe kjo besoj që ka qenë momenti më fatlum, sepse nga ai moment nuk jam ndarë më pastaj asnjëherë. Po gjatë kësaj rruge patjetër që ka patur shumë mundësi, siç ishte ajo e festivalit, siç ishte kthesa që unë bëra nga politika në një spektakël muzike, ka patur mundësi shumë dhe unë jam gjithmonë shumë falenderuese për gjitha mundësitë që t'jepen, sepse është një rrugë shumë e gjatë dhe mendoj që vazhdimisht kam çfarë t'jap, po kam më shumë se çfarë të marr dhe nuk do ndalem asnjëherë së dhëni, po dhe së mësuari. Cila ka qenë intervista më me ndikim që ke bërë? Kam bërë shumë intervista, më është dashur edhe të udhtoj në ndjekje të shumë agendave, kam intervistuar para disa viteve sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, kam intervistuar në Shqipëri pothuajse të gjithë personalitetet varësisht periudhës në cilën ata kanë qenë në detyra, por intervistat që mua më kanë lënë mbresa, po ndonjëherë edhe më kanë shkundur fort për të kuptuar se çfarë jemi ne në të vërtetë, janë ato intervistat njerëzore. Një zonjë e jashtëzakonshme që kishte luftuar me kancerin, shumë të rinj që
u është dashur të luftojnë me varësitë nga droga në repartin e toksikologjisë, një pjesë të cilët fatkeqësisht edhe nuk ja kanë dalë, janë rikthyer prapë. Këto janë intervistat që mua më kanë lënë më shumë bresa dhe janë më të shumtat dhe janë në fakt e vërteta. Pjesa më e madhe dhe ajo që ne i përkasim është pikërisht kjo pjesë. Cilat kanë qenë disa nga sfidat që je përballur në këtë profesion? Po sfidat kanë qenë shumë. Për shembull ka qenë ku më është dashur të shkoj në Vlorë dhe në tragjedia e Otrantos dhe shihja se si trupat e fatkeqëve që kishin petur viktim në përpjekje për të kaluar në përtej kufirit detar vinin ashtu të ngrirë. Kjo ka qenë ndoshta dhe ngjarja e parë më tronditëse për cilën unë kam raportuar dhe të raportoj atë me një ftohtësi e zhveshur nga emocionet që të pushtonin pa diskutim aty ishte shumë e vështirë. Gërdesi gjithashtu na është dashur të bëjmë dhe çmendurira duke shkelur në maleve për të hyrë në zemër aty ku kishte ndodhur. Në ato momente pa e marrë parasysh rrezikun që minat ishin ende të pa plasura të gjitha. Këto janë sfida në profesion, por kam patur edhe shumë sfida personale, gjithashtu të lidhura me profesionin, sfida me të cilat shpesh herë kam menduar që të tërhiqen, të them stop, nuk mund t'i përballoj të gjitha, nuk jam tërhequr asnjëherë. Sfida kur je dashur të bësh zgjedhje nëse duhet të bësh kompromise apo jo për të ecur përpara, për të marrë atë që e meriton në fakt. Nuk kam bërë asnjëherë kompromise, disa më kanë kushtuar shtrenjtë, por do kisha bërë gjithmonë të njëjtat zgjedhje që kam bërë. Blerta, si e ke bërë balancën e kohës mes punës dhe jetës personale? Shiko, në gazetari jemi të gjithë në një mendje që ne që i përkasim kësaj fushë dhe që punojmë në këtë fushë, jemi gjithmonë në borxh njerëzve të dashur dhe familjes, edhe unë nuk kam bërë përjashtim nga kjo, megjithatë të paktën në momentet më të rëndësishme jam munduar gjithmonë që le të themi të zgjedh pak më shumë familjen. Kështu ka ndodhur momentin që unë kam sjellë në jetë vajzën edhe kam dashur që në ato kohë të jem sa më shumë e pranishme në ato momentet më të rëndësishme dhe kam bërë në fakt një hap pas ose le të themi një stopim duke zgjedhur vetëm të moderoja në studio. Në atë moment kam bërë një tërheqje nga terreni, sepse deri në atë pikë i kam bërë të dyja bashkë dhe mendoj që kjo është gjë më e mirë që kam bërë. Në atë moment kam zgjedhur të jem vetëm në studio edhe të vendos një balancë mes të dyjave, po është shumë e vështirë. Çfarë cilësish duhet të ketë një gazetar e mirë? E thash, unë kam patur fatin që t'i bëj të dyja dhe për shumë gjatë kam punuar në terren edhe mendoj pika kryesore që duhet prekur patjetër për të bërë një gazetar e mirë. Një gazetar i mirë nuk duhet të bëj kompromis, pra e ka pak të vështirë, ndoshta aq më tepër në ditët e sotme, që të jetë një gazetar i pasur apo të jetë një gazetar i mirë, nuk duhet të mbaj anë. Gjithashtu besoj që është e vështirë dhe duhet të rrezikoj shumë. Si është e gazetarin në kohën moderne që jetojmë? Shumë sfiduese. Mendoj që e ka humbur pak atë vlerën e vërtet, lajmi. Ne të gjithë jemi bërë njerëz konsumator, duam ato gjërat e shpejta, ndonjëherë të pa verifikuara, ndonjëherë një lajm del në shumë variante derisa dela i varianti sakt. Lufta për të qenë të parët edhe për të marrë ato klikimet e para e ka bërë pak, le të themi, jo shumë të vërtet gazetarin, kështu që është shumë sfiduese për të bërë gazetari të mirë, për të bërë atë gazetarin konsumatore pastaj është bërë shumë e thjeshtë në masë dhe besoj që ka një luftë tani mes këtyre të dyjave. Nga rrjetet sociale kë përdor më shumë? Po, për një kohë gjatë kam përdorur Facebookun, tani Instagramin, nuk përdor fare TikTokun. Dhe kam edhe në këto të dyja kam vënë një balans, Instagramin për të ndarë, le të themi, gjëra personale edhe nga jeta ime, atë pjesën tjetër. Në Facebook shkruaj më shumë, edhe në pjesën më të madhe të atyre që unë shkruaj i përkasin diçkaje ose një personi. Si është të jesh një moderatore që nuk bën reklama në Instagram?
Shiko, është pak, nuk e di, unë kam zgjedhur të mos ta bëj këto ose ta bëj shumë rrallë, sepse duke ruajtur një model, të themi klasik që unë kam zgjedhur ta bëj, është pak e vështirë ta bësh këtë pjesën tjetër. E para për të qenë i besueshëm tek ato që thua, e dyta për të ruajtur pak atë imazhin të cilin unë kam ndërtuar. Ndonjëherë them që kam bërë gabim sepse kam humbur nga pjesa financiare, po më pëlqen zgjedhja që kam bërë dhe kam frikë se nëse do të rikthesha gjithmonë do kisha bërë të njëjtën zgjedhje. Ke pasur një mentor që të ka mësuar gjatë rrugës? Nuk kam patur një mentor specifik, pra dikush që t'jetë marrë me mua, por kam patur disa modele të cilat i kam ndjekur pa diskutim në Shqipëri edhe jashtë. Mundohem pa u ndikuar shumë sepse nuk kam dashur që t'i ngjaj dikujt, por të marr gjërat më të mira edhe të ndërtoj një profil timin, të cilin mundohem ta ruaj me shumë fanatizëm, edhe kjo pastaj më ndikon edhe këto gjërat e tjera nga cilat kam hequr dorë, që besoj gjithsesi është një zgjedhje e mirë. Çfarë këshille do t'u jepje gazetarëve të rinj në këtë profesion? Gazetarët e rinj sot janë në kushte shumë të ndryshme nga koha kur unë kam qenë një gazetare e re. Kam pasur jo të lehtë fillimet e mia, mendoj që gazetarët e rinj sot e kanë më të thjeshtë për ta bërë gazetarin, sepse edhe marrja e informacionit është e shumanshme, por do t'i thoja që nëse do duan të jenë gazetarë të mirë, do duhet të punojnë shumë, do duhet që të mos smbrapsen nga pengesat që do kenë rrugës, që absolutisht do t'i kenë shumëta në ambientet ku ato punojnë, do t'i kenë shumëta nga njerëzit me të cilët ata do duhet t'i pasqyrojnë në lajmet e tyre, dhe këto janë edhe më të vështira. Dhe unë mund të përmend vetëm një rast, një intervistë ose një lajm timin me një ish drejtor dogane, e cila desh më kushtoi vendin e punës, sepse diku kisha prekur me të vërtetën që kisha thënë. Absolutisht këto janë të pashmangshme në rrugën e një gazetari, por nëse do duhet ta vazhdosh këtë rrugë, do duhet të përballesh me këto. Çfarë nuk do moderoje kurrë? Po, unë kam zgjedhur pak këtë pjesën sociale, politike, edhe pse kam hyrë në art, përsëri kam hyrë në muzikë, po në atë muzikën le të themi elitare ose historinë e muzikës, jo se nuk pëlqej të gjitha llojet e muzikës, se personalisht i dëgjoj të gjithë muzikën, por një emision le të themi showbiz nuk do ta kisha moderuar dot, jo se është më i thjeshtë, po për mua është më i vështirë, dhe nuk do kisha moderuar dot emisionet që janë thjesht edhe vetëm për klikime. Çfarë raporti ke krijuar me kolegët? Ke krijuar miqësi, armiqësi? Shiko, kam një parim në mendje. Nëse nuk ke asnjëherë mik, do thotë që diçka nuk je duke e bërë mirë. Kjo do thotë që unë mundohem që gjatë rrugës time të bëj armiq. Kam shumë pak miq, po përgjithsisht në punët që unë kam bërë dhe që kam pasur, me kolegët kam pasur marrëdhënie shumë të mira, le të themi të shkëlqyera. Duke qenë se fillimet e mia i kam pasur të vështira, mundohem që gjithmonë vetë tani të jem suportuese për ata që vinë më të rinj, edhe kam marrëdhënie shumë të mira sidomos me ata më të rinjt në një vend pune. Por e kam kuptuar veçanërisht së fundmi që ti mund të bësh 100 të mira në jetë. Nëse në një rast jo nuk do, po ndoshta thjesht nuk mundesh të bësh një të mirë, atë do të mbajnë mend. Cilat janë planet e tua të ardhshme? Do vazhdoj të jem në lajme, kam bërë 2 projekte për 2 programe të cilat aktualisht me sa duket akoma nuk e kanë gjetur atë dritën e shile. Me këtë kuptoj që ndonjëherë jo të gjitha planet shkojnë ashtu si bën apo ashtu si të doje. Por unë do vazhdoj të gjitha përpjekjet e mia për të dhënë më të mirën e asaj që kam mësuar në gjithë këto vite dhe që vazhdoj të mësoj sikurse e thash. Kam planet e mia personale, dua të udhtoj sa më shumë dhe sa herë udhtoj, veçanërisht në ato udhtimet më të veçanta,
edhe aty, kjo pjesa e gazetares mbetet e pashmangshme, sepse gjithmonë ke dëshirën që në ato takimet me njerëz dhe me kultura, të pyesësh sa më shumë edhe të nxjerrësh gjëra sa më shumë. Dhe kjo është edhe më e bukur sepse më duket mua sigurisht shijoj më shumë edhe këto udhëtimet që bëj. Kështu që këto të dyja kam në plan. Mirë, faleminderit. Faleminderit ju. Si një klasike e pandrejshme që unë jam, kam një përshëndetje shumë speciale për Bordon që ruan atë variantin klasik, printin, që është mendoj unë ditët se sot me një mrekulli për gjithë ata që duan të lexojnë, por që përshtatet shumë mirë edhe me risit.